Qohet një farë grupi, njoni me tupan, një me surl, edhe një me minel, në dorë, e shkojnë një katon e janë nisën, po bojnë dajre aj, po këcen me minel, aty të mlodhën katune, të bo një farë gjurëlltije. Edhe dikur po ka përcejnë asaj dhe devrit e mretit. Edhe u afrun, thanë, shka o bo kjo zhurëm këtu? Tash, ai që ish me surl, e shtini surlën nër setër e mshefi. Edhe ai që këcejke me minel, e shtini minilin në xhep. E qaj me tupan që u livdojke mas forti. Thojke me mu nuk ka në këtë nahi mi ra tupanit. Edhe I erdh hesapi shazëtën, ku me mshef tupanin, ku me shti, të morën devria e të qunë haps.